ti? Jam liqeni. Të pëlqen liqeni? Wow! Sa bukur jep ke bicikletë. Sa bukur jep ke bicikletë. Sot do bëjmë një video të bukur. Do bëjmë like and subscribe. Okay. Aty vrapoj njerëzit, ajo rruga aty është për të vrapuar njerëzit. Hajde një këtë. Okej? Okej? Hajde zëmi! Se vogël je mu i mami. Ja, një vogël. Se të rajsë të mami. Ja, ja, kush, ja, ja. Bravo, ja, ja. Sofia. Sofia, mos e trëmbi, Isabel. Ja, erdhën dy, dy. Wow, sa bukur. Hajde i kjo. Ja ku janë, shive si fluturojnë, shive shive erdhën prap. Ja, ndaloj prap. Kujdes, Sofia. Ku? Thire fluturën ti, flutura. Shive mama ku është, Sofia. Shive ku është. Flutura. Thire dhe ti fluturën. Flutura. Hajde. I ka ndalë krat, po. Po, ka ndalë kash. Ka ndalë kash. Po. Wow. Po, po. Po, po. Po, po. Po, po. Po, po. Po, po. Sofia, flutura.
edhe Gjorgji. Shanta Sofia. Kush është ai Rabel? Po? Rabel, Rabel. O, se nga bosh këtu. Po, sa mërgjë. Gjorgji, po? Po? Fon? Po, mëra. Halë, po? Po. Hajde, një të bërë. Po, Marshall, mami, jo Sky. Marshall. Olafi? Gjorgji është dikut. I'm Gjorgji Pig. Sofia, zemra? Paçim Sofia. Digu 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 digu. Paçim. Paçim. Paçim mirë.